Kujtojmë ngjarje në një ditë më parë me dy të plagosur në zonën e ish-parku të autobuzave, konflikti mes dy ortakëve të një pallati në ndërtim, por edhe banorve të atij pallati dhe gjithë aty që kanë blerë apartamente aty. Policia ka vënë pranga 5 persona, mes të cilëve edhe 2 bashkëndërtuesit apo bashkëpronarët. Kam Xhensila Kodrën në lidhje drejt për drejt që po ndjek afër gjithë këtë çështje. Xheni, të përshëndes. Pesta arestuar, dije cilët janë dy bashkortakët apo bashkpronarët, Sino Llanaj dhe Albert Almuça, që është autori i plagosjes, tre të tjerët cilët janë dhe si përfshihen në këtë konflikt. Po, Juli, tashmë ka një zbardhje mund temi të kësaj ngjarje të plagosjes së mëngjesit të ndodhur mëngjesin e dieshëm në zonën e ish-parkut të autobuzave në rrugën Dremjeda, ku mes dy personave të plagosur ishte dhe biznesmeni Sino Llanaj. Konkretisht, gjatorve të mbrëmjes së dieshme janë vënë në pranga 5 persona, të cilët janë sipas policisë janë të përfshirë në këtë ngjarje në mënyrë edhe të drejtë për drejtë. Konkretisht, mes personave të arrestuar, 5 të arrestuarve janë vetë biznesmeni i plagosur Sino Llanaj, ai akuzohet në fakt konkretisht për dy vepra penale. E para është ajo e goditjes për shkak të detyrës, kjo për shkak të sepse nga hetimet e policisë ka rezultuar që ai ka goditur dy rojet e policisë private, të cilët janë të punësuar për të ruajtur godinën dhe pallatin që është në ndërtim e sipër, ndërkohë që pjesa tjetër sigurisht është tashmë e banuar nga qytetarët, po ashtu dhe për veprën penale mos kallëzim krimi. Kjo për shkak se nuk ka dhënë, të paktën sipas policisë nuk ka dhënë një dëshmi të plot për sa i përket edhe emrave të autorëve të dyshuar që kanë qëlluar në pikërisht në atë sherr në atë moment me armë zjarri. Personi tjetër i arrestuar që akuzohet po ashtu edhe si pjesë e kësaj plagosjes së dyfisht mund të themi njëri prej cilëve ishte dhe kalimtar, është biznesmeni tjetër apo bashkinvestitor i Sino Llanaj. Bëhet fjalë për 53 vjeçarin Albert Almuça, i akuzuar vetëm për veprën penale të moskallëzim krimit. Zyrtarisht burimet të policisë bëjnë me dije se Llanaj fillimisht ka pohuar se ai pikërisht Almuça ka qenë prezent në moment dhe që ka ndodhur krimi, por më pas është vërtetuar se Almuça ka pasur dieni, është informuar në fakt në këtë ngjarje se në pallat, në katin e parë të pallatit në ndërtim kishte shkuar bashkinvestitori i apo personi me të cilin prej disa vitesh ka konfliktin, konkretisht biznesmeni Sino Llanaj, por nuk ka treguar, ka dieni sipas policisë emrin e personit që ka qelluar me armë zjarri, por nuk e ka treguar atë. Ndërsa personat e tjerë të arrestuar janë konkretisht Shkëlzen Byberi, 41 vjeç, i akuzuar për armbajtje pa leje dhe moskallëzim krimi, Skënder Margjeka, 52 vjeç, dhe Alfred Lumani, 48 vjeç. Të dy këta të fundit po ashtu për veprën penale të moskallëzimit të krimit. Ndërsa zyrtarisht në fakt policia konfirmoi se është një person i shpallur në kërkim dhe bëhet fjalë për personin e identifikuar si autor i drejtpërdrejt që ka qelluar me armë zjarri, ndërkohë që burimet të zikurta pranë grupit hetimor konfirmojnë se aktualisht janë dy personat të cilët janë shpallur në kërkim dhe po punohet për kapjen e tyre. Bëhet fjalë për dy personat të cilët janë punësuar, mund të themi, nga Almuça për të ruajtur të armatosur këtë godinë që është në ndërtim e sipër dhe pikërisht nga këta persona, Almuça është informuar se Sino Llanaj, biznesmeni tjetër, kishte shkuar në pallat. Momentalisht, në fakt, Juli, për Almuçën ka vetëm një vepër penale. Të lutem, ta sqarojmë pak, këta dy persona që ruanin objektin të armatosur, janë pjesë e një policie private, apo janë individ të cilët janë zgjedhur nga Almuça, pra kanë patur të drejtë mbajnë armë apo jo? Dhe të ushtrojnë rolin për cilën janë paguar, për cilin janë paguar. Po, Juli, zyrtarisht konfirmohet se këta persona, njëri prej cilëve dyshohet që është edhe autori i kësaj ngjarje, autori i drejtpërdrejt që ka qelluar me armë zjarri pistolet në drejtim të Sino Llanajt dhe përpasoj ka mbetur po ashtu i plagosur edhe një kalimtar i rastit, është person në fakt që është paguar jo i policisë private, por individ dhe është paguar nga Almuça për të ruajtur godinën, sipas burimeve të policisë, por dhe nga hetimet që ka rezultuar
dhe veprimet që janë bërë ditën e dieshme nga efektivt komisariatit numër 2 ka rezultuar se që prej së shtunës, ditë në fakt ku ka pasur dhe një tjetër konflikt mes përveç banorve të këtij pallati të cilët ende nuk kanë hyrë në apartamente që ata edhe kanë paguar, pikërisht në rrugën Dremieda aty ku po ndërtohet ky pallat nga të dy biznesmenë si Almuça dhe Lanaj, por në fakt që pas të shtunës kur ka qenë ky konflikt që mbeti i lënduar nga dyshohet nga njerëzit e futur nga Almuça, në fakt pikërisht ky person dyshohet dhe mendohet nga ana e policisë, paktën në veprimet e para që ata kanë kryer, që prej ditës së shtunë deri më tani të kishte punësuar këta dy persona të armatosur me armë pa leje, mund të themi, paktën sipas veprimeve të para të policisë, që të ruanin godinën përveç policisë private në momentin që ka ndodhur dhe ngjarja dje kanë qenë dy rojet policisë private që të dy nuk kanë mbetur të lënduar, por njëri prej tyre ka mbetur i lënduar edhe me sendet forta apo me grushte dhe sendet që është gjuajtur në kokë dhe në trup. Por aktualisht, në fakt, mund të themi që për të dy këta persona është identifikuar, tashmë është bërë i mundur identiteti tyre nga ana e policisë dhe vijojnë të jenë ende në kërkim. Faleminderit, Gjenim. Faleminderit edhe për këtë raportim dhe gjithë sqarimin e kësaj situate. Një çështje që duket se po shkon drejt zbardhjes së plot tashmë, me 5 persona të arrestuar dhe 2 persona të shpallur në kërkim.